Tetovara gjatnatës së mbrëmshme ka në respektuar një 100% vendimin e kjeverisë për kufizimin e levizjes nga ora 21 dheri në orën 5 të mëngjesit. Këtë vendime ka në respektuar edhe në qytetin e Gostivarit duke bërë që në teritorin e sektorit për pun të brendshme të tof, masa e kjeveris për parandalimin e përhapje së virusit korona të respektohet në tërësi. Nga data 31 mars dheri më një april në periudën për orën 7 dheri në orën 7, në rajonin e sektorit për pun të brendshme në të tof, nuk ka pasur persona që nuk e kanë respektuar, gjithësisht nuk e ka shkelur askush vendimin për lëvizjet të kufizuar, dërsa numri për gjithë shëmi personave të cilë gjendën në karantin shtetro qeverore në rajonin ton janë 391 persona, gjithësisht në Tetov 209 dhe në Gostivar 182 persona. Me deklaratë në shkruar për vet izolim gjendën 308 persona, në Tetov 102 dhe në Gostivar 126. Kras këtyre janë të regjistruar edhe 106 persona, në Tetov 72 dhe në Gostivar 34 me vendim për kontrol dhe mbikqyri nga inspektorati shtetror sanitar shëndetsor. Mes të tjera shë në Republikën e Macedoni së veri brenda 24 orve të fundit me vendim nga Inspektorati Shtetror, Sanitar dhe Shëndetsor. Janë futur në izolim 100 persona, kurse deklarat për vet kanë nënshkruar 217 qytetarë. Në karantin shtetrore janë vendosur 35 qytetarë, të ardhur nga vendet e treta ndërsa për mos respektim të orës policore në të gjithë teritorin e vendit janë parashtruar 27 fletë paracitje penale.